jam gabim. Veç pa, këm fillim ka majtë shumë e neve. Po, a, është të vërtet? Do më dhëmë me mu, me Shqipën ka majtë ekstremisht shumë. Kure këm vetë, jale, në zetër, qa ki? Qa të këmbo? Qa ki, me? Qa të këmbo? U distancu vetë. Jo, si shkuja, kishtë lonë amanet. Për amanet, kime e përgjësitit. Amanet i kishtë lonë ledi. Kishtë lonë ledi amanet ty. Më më qitë mua. A, Igori të mua. Po, a këtha që të lirë. Po, mëre i ka ti mësë olbës. O, njeri. Unë të spjegova, pa. O, i së ndion. A, i disha ka qena manit i lidit. A, unë që unë i zdisha me kopa pe që ti ima, unë i këmë thonë, atër anë fillim, këmë thonë që kime po ka me dorë me që të vojzë. Unë i zdisha me kopa pe që ti im para keve. Për që ato e bona si një humër, thash, e këmë lona mënet se di qëfarë mardhen e ki pos. Ke unë ka shemë dhe që ke qenë. What? Ja, Igorët, ja, Igorët. A përshë t'ja Igorët njësë. Muli me murit me me lidin, ajo pëm lenë mua amanet me qituja. Qa është të bika, po, i rrash është të? Po, unë e shëndrupa, se ke fenomenal. Ke i dhe fjallë, në fjallë, për të qëtë të tërkatare. Përshë, a mu ke Justina me kish? Jo, në kish në qëtë. Unë e dishta mi situatës temë, se s'dishta me përmena bet Olbën, a manitin që më galon që unë... E nëse s'dalë në këtë jam, arren blero, a se ka thonë nëse unë të fajtë. Ja, e veta që atë... Po, ju s'pë... Se në ndërhyne, në jena që zikliket, se alo pa e krymë njërën, ja fut e fut, ja fut kja, na falë, se në jena që është, valla se grë. Kjo po me në apëshe, adhë ti, me nëmë ka minu. Po, të në komenu, pasha zotër, në komenu, edhe ka kushtu kja, pës ne se s'pë... Po, ja, në të në kushtem që atë dënë. Ja, ka krye, po... Kryet, a ideja, apëshe, kushtime me kesh, e kushtime dhe publiku me kesh, a mone e protektova vetën në mëllon, se s'deshta me kopa me timën e Albës. Qa të këtë esenca, a e nga më blok, edhe unë jam distancu. Lume, ti mu vesh për një arsye se më pëlqenë. Hale vjene, më përvjene. Që do me thonë, ta thëmë, pa heq pa me nusë, sorry, jëmë kopë me ty gjëtë këmë mujtë në argumente. Gjëtë këmë mujtë, po. Gjëtë këmë mujtë, adim se. Se i ki argumente qa që dëpta, kur kopë është me musë, o që nuk e di, nuk mëjme besu se jeshtë me delegjë. Gjëtë. Në përshë të ditë unë e debataj me ty. Masë shumë ti me ty debataj, besëm. Po, qaj që të rritë, donë. Po, kretë ku me debataj me to. Po, ti se manë manë, pa i manë manë anë. Ti shën kunxa. Ti shën, për që? Kë shën kunxa. Kunxa që, ka cilët dhe mund që kunxa. A, për të tash atë një se do, në mjenë shumë, që tash e shova një, tha, a, ti thash ka e, thash e më katalu duhe në të në. Se kë, kunxa ti shën gjëtë dhe më thonë, a dit ma buoni, tha, a dit ma buoni, punë modë më qartë lera, a dit ma buoni, tha, ty o ka të përdor buci për loj, jo, tha, darë, parëm në mama ti, me mam shu, se dhe më thonë se diskutova, kështë, tha, më falë buci. Po, që të falë buci, që të thash falë buci. Falë buci. Se buci, soni. Për shka buci, me më thonë ti mu më falë buci. Se buci, jo, po, seriozisht. Mas kore ke vazimi, ke gëzimi, a vazhëm për ati jetë të shkëve të kesh. Ok, ok, shka më interesën mu që jetë u vazhëm të që jetë u kesh? Ok, që apet interesën ty e që të abona që shtu? Jo, më interesën se une jam, s'ka lidhje, balë që e mate. Dhe më thë ty t'ki menu t'i shka parë se mi boqa dhe përmë, se të sinë nje, nuk je qaq... Ajo kipi dashnis për njës, qëfar gëzimi, po të ti në krevek të nga këshirin me t'u këcy, edhe keshëm të dët. Ani? Po ti më bunë në falë, s'tasht nuk... Me pas dosht me t'asht shëndru, lumi t'a kisha shëndru. Me pas dosht me t'asht shëndru, besom që t'a kisha Për shka më falë botës, ti dush me pas një samë për që e thu që atë fjallë, dush me pas një fakt. Për shka më falë botës. Atë pëngona e sen që... Atë pëngona e sen që... Atë pëngona e sen ty që rrina në dy bashkë. Jo, mërkullin. Së të rëzështë. A kone e këtë, dujtë me të më... Më skipet që më daj sana. Jo. Se daj shqipes. Së rëzështë. Daj shqipes, po të pote... A përshë për E ke qëtë e ka kumëtu mirë, Shqipja ka përqim për mua... Edhe Olmi, e ke shumëtu si une? Këtu jo, këtë e ke kumëtu mirë. Jo, qërë, qërë, qërë... Dësa të imdjera është të telefonë. Dera në këtë, fa, bo një. Une veta, thash që ti ki pëqim për Shqipën, thash tasha? A thash, se veta. Dho me veta. Që të dul kamera që ti ki pëqim dhe që. A përshë që frit e kena kuptu shumë? Që shte ku kuptu, përshë të zote. Ali përshka, se mas forin e thash, une besaj që Shqipja ka pëqim për mua, e qatë moment ja keni njës ketë me kesh ose me bon një farë zhume. Absolut jo,
E që shtu kone sensë. Shtu se në të mëna. Po se këni kesh më lerë masi që i kërë kone. E, nërsta, nërsta që këna kesh. Po këtë qytaria kam po që shtu. Po dhe, oke, veç dhe, dhe të me vetë qesh. Qështë shakon, une, ke kam bërë qëtë shqipë, në qatë e sensë, putan, shumë kish. Po dhe thash, mos në nëj sensë. Qa ka pos më herë, që me thonë. Së këtë studi e do. Masë e tjetra e ka po Elbës që në ruju kishe. Jo ruju, po e ka në nënkuptu që në ruju se santi mundet me të përdor për luj. Personi fundi që kishe. A përshet, fjolla ruju sukon, më si ndra fjoll. E ki në nënkuptu në ruju. Konsideroj edhe që të sensë. Konsideroj, e shka pjen konsideroj. Me noje i gjithë. I bjen me noje. Që do më thënë rruju, personi fundi që e kësha përdor për loj, i shkonë e lojta. Konsideroje, bashkë që të sen që të këmë thënë rruju, kështë jetë njetë me kështë me njerën e gabumë. Unë e njerën e gabumë, apo? Pështë në ina. Sa jo përta për të. E njerën e sen që thërë për njerën e gabumë. Po jo, jo, se si tjesë njës kështë. Njerën e gabumë. Unë e këmë thënë që rruju, se këmë përdor që atë fjallë, unë e këmë thënë aspektin e nominimeve me pos influencë. Që kjo sen? Që të fjallë që më të më kretë, që është ti e tu që unë është ti ojë me të më kretë. Jo, të zemë në menem, plës me derë në menem, e qika. Po, a, komë në qatë që ato që mi thonë ojë lësë minu që të të hje, se më së pëdollë në prapë, të hje, këmë për një këmë i të së kjo. E më së pëdollë? A më është e një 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 Se po thonë që mund më na qitë. E pas kuptu edhe shqipe, se pas kuptu gabe. Po, unë i thashën dhombre, thashë shqipja po për qëmë. Muna me vetë këtë banorë. Po, shqipja për mua. Ata thashë t'i ki pëlqim për shqipina, këtë tha jo, atër këse edhe Bleran dhe tha jo, tha ka thonë që shto, o Albi tha dhënë e këmë kuptu si te. Dhe më dhënë edhe ajo ka kuptu si une. Si kur tje që e pas një dhënë jo. Unë e kuptu që ashtë të, nështë të kesh ka dole, më sënë të se pi bjerë që pëtëri dhe dora. Që pëtë bjerë që pi tutës pëtëri dhe dora që rëzove sënë. Du të mendru strategjin edhe Blerando edhe Azemi. Po ju shkojt me lidhje, me dashuri qka, me kësit që... O, dhe të me bosh tjetër kërë dashuri këtë. Për me shpërthy. Jo, më për një me dy që s'pe ju dhe, se tash po doken keqa dhe këta dy, adhe në të i lutë qikat. Jetë, të i dhe në zërë. Po, Shqipe, du me ta bërë pjesë, a me ta bërë pjesë? 10 pytje, buqëm, vetëm mos t'jenë tendencioze. Që, së tendencioze. Jo, se kishëm kesh kuptu nga dishka dhune vetë, a ljumi në dhumë që edhe kjo jabu një jetën pytje qëtash. Storia juve që ke? Se nja e parë që ka kompar. Storia juve që ju dujnë. Unë me nova që kjo ka thonë, kom pëllqim për Shqipe. Jo, me kjo tha, Shqipe jam ka qef mu. E, okej dhe? Në dhe se unë e më dhe pytje, në dhumë tash të janisi me pëllqyë dhe Shqipja ta shaqysh. Ta shaqysh. Fantazojnë që unë më përqenjë njëri, unë së përqenjë të të vetën time, jo më të përqenjë ti. Po dhe që ashtu është, Selina? Help me lorë! Help me lorë! Në faktë së është adhë në rëtësia. Po jo më i shpirë të përqenjë të vetën time. Unë e kam shumë të vështirë të përqenjë njëri. Duhet shumë punë që unë të përqenjë dikë. Shumë punë dhe duhet ditë për ditë. Gru, sa në zepë është mi gru? Jo. E në zehur të duke mu? Jo, dedikon. E që shto vëtë? Jo, nuk është që e dhepo po kur tasë qara. Se vëtë e se për marë në zanë kasë. Kam tonin. Sa për që ndo shpia, sene, ti më nëshme thonë ndo shpia. Më nëshme thonë, sa du? Në është së ndo. Amo prapë se prapë. Po, po. Do sene, sepse ka njërës që... Ka njërës që lujnë vetë vetë.